t'ju tregoj një rast. Aliu radiallahu anhu ishte dhomëri Muhammed Mustafas. E kishte vajzën, Fatimën. Dhe Fatimja për çdo ditë, i kërkoj këtë diçka Aliut që për neve mund t'jetë absurde e pabesueshme. Për kuën që përjetoj, na ka mbulu Zoti me të mira. Si kur të filloj me numru, asë njoni prej neve s'mujna me numru të mira që na i ka dhuru, a mo pak jemi të falenderu të madhin Allah. A di për çka kërkoj ke? Një portokall të madhon. Shalla se të shkoj në gojnë e gojnë. Një portokall të madhon. Dhe Aliu për çdo ditë i thoj ke sot ka me marë, nesër ka me marë, nuk ishte mundësi financiare për me ja realizuar. Tani nga këtu një pjesë e besimtarve, këtu të ne kanë thonë, ban me rajt gruën ka njerë. I umër zban kur me rajt. Kur heq, çdo sen shka vërtetuhet, ashtë e ndalushme rëpsishme gënyërë. Ndalushme. Një ditë Hazreti Aliu kishte bo parët e nevojshme dhe e ka ble një portokallo doshur të me, s'ka mujt një kilë me ble. Një avre një ka ble. Tor rrugës njeri mirë, të njeri mirë kanë shpres tjertë, kanë i mytë të tjerët, kanë i mytë të tjerët. Dhe i del në rrugë i thotë o Ale, pasha të madhin Allah, ka tri ditë që në borë kënë tim, nuk kam fut asë gjë. U më shqet diqka o Ali, po shtë modhin Allah, shqeqen Ali u naj pëm, naj hurm, diqka s'ko. E, që so ishte lut gruja një portokall, së dhe ka realizu për mundësit, se dëshirën e ka pas, po mundësit, i ka nërë dhe dit, mendohet, e jek portokallet në dhe jaja. Gëzot pa mas njëri. Shkon të shpia, Fatimaja e kishte morë, sot që 100% kom jarë portokallet. E shë, s'ko kur gjo. Më konë të sotit sot. Ta kujtoj 100 herë dhe i sa që kështë të shpia. Subhanë Allah, ajo ullët në të krevat, Aliun këtë krevat. Kësoj për i vjenë tërpë, mi thonë, sot be unë pa të premtu, që sot ko më realizu. Këti për i vjenë tërpë, mi thonë, e unë e ka marrën, amo ka dalë një unë i kështu në rrugë dhe ja këmë dhonë, me një fjallë kjo më në të me thonë, tja unë paske ndru mu me atjetrina, fjallë të ndryshme. Këto mendime, tukën mos folë askush, ka të rëkit dikush ndërë, del Hazreti Aliu, selam aleikum, aleikum selam, thot që këtë kese me portokalla. Merë Hazreti Aliu dhe i numërën, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, thot si janë për mujik, merë. Thot unë falë, a shpia jote, thot pu, a jeti Aliu, pu, a je dhonëri Muhammedit, po, a je i martu me vojzën Fatime, po, thot pasha Allahin, që të cilësi, mi ka dhona i filoni dhe qaj akti njerë ju, tije, thot s'jamone, thot pëse s'pi merë tije, thot o burë, une këmë dhonë sot një portokallë. E Allahu ka thonë për mes Muhammed Mustafas, nishin e shpërblej me dhejtë, kërse ti mi paske prunon, s'janë për mu, thot vallohi, a i filoni, ti ka dërgu dhejt, po njonin e kumnol për veti. Njonin e kumnol për veti. Thëtur në. Edhe Aliu e ndonë gjysën e kesës i aje filonin, e gjysën dhe thët e nol për veti. Të doshurit e me, nja me dhejt, i modhi Allah Gjaleshanu mu, mirë po neve, nuk po e besojmë fuqishëm, po në ka kënojsh, mirë valoj, kjo historie mira, nuk është, nuk janë vetëm fjallë që duhet thonë, po duhet shërbej një uri për të praktiku. Atëherë kemi mi marën frytët e kësaj fjallë dhe këti mësimi. Allahu na bëft nga të hajrit, alhamdulillahi rabbel alemin.